Do am drejt sot? Ua, lafe kjo të ti? U ftisha. Po do am bio, se unë jam e dietë, jam shëndoshur shumë, më gotë. Po që bio mi? Ne vdishëm për bukë. Po pra, po do am shumë për shumë, më kastraveca, domate... O Viki pusho. Po po, pusho. Ti e ke bërë, unë e mbaj. Shë kështi një beshtë, jam e rojë. Dëgjo. Rudi, më hajt bukë. Do ham, po... O, Victoria, ku i ka frutat e Nutribenit kjo të hajt? Të ha dhe unë me këta? Jo, prit. Lutem. Alesja të lutem. Vdisha për bukë. Unë ha dhe nuk shëndoshem. Një mi të sfun ka, të shiko. Po, ham kretin, pastaj më hajt dhe mua, kështu që... E, kuptove. Dorim? Viki, nase dhe japim pastaj. Mirë. Mos ja hap tani. Të marrë pak erë, sa për shumë për të shuar. Sa të mira që janë. Dëgjo, e di që problemi kam, e di pëse duhet të bëjt dieta, Alesja? Se ke parasysh në restoran, për shumbu, kur shkoj, ke parasysh kur hidhet kripa? Po. E di sa më tundet kjo kjo. Po zotën. Po tal, një e këshu shi. Po ku tundet mi gërës? Si kjo bluza original. Ke parasysh në tundet. Po mi po është skandal. Po mua më tundet? Po që të tundet ty? Pra ndaj duhet të ha. Jo, Alesja, të lutem, për hatrin tim, do mbash edhe ti dietë. I sekond, sa të maroj se po shkruaj. Rudina, ma hajt. Ujti, se ti je dhe ndënë se shkëllqyra atje të universiteti me zdetarë. Po, është shumë mirë ashtë atje. Po atje të kanë mësuar si të dopsohesh? Jo, atje më kanë mësuar si të shëndoshem. Do mi apesh bukë? Kjo është shtëpia ime, topi është imi, penaltin e gjua ju, nuk kërpë. Të lutem, nuk vi më. Viki, hajte mama. Po deshe shko vetë në frigorifer që të trambesh. Hajte mama. Viki? Hajte mama, ju e kësë. Hajte kishën. Ta, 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 ta. Ua, Rudi! Po, Lisa. Qa është kjo mi? Po, të rime. Po, ti e këtu? Po, të dalosh. Se qëfar do me thënë të hash pa kriteri, dash. Që qami Rudi e ke bo këshu, e? Si. E ke bo vetë? Photoshop? Në ku kam qenë 20 vjeqë. Jo, në të vëdhjet, dhjiva. Po, jo mi Rudi s'boj më këshu si ty. Alicia! A shpirt? Mos kërko kot, i kam fsheur edhe patatinat. Jo, mi desha një gotë me pi uj. Edhe patatinat, edhe ato frutat e thata, që i kam fsheur. Ne jemi të dyrtarisht me dieta, Alicia. Po, po. E mora vesh. Viki. Që të ha unë të një? I kam fsheur. Po, të gjitha i ke fsheur ti? Po, dyrtarisht me dieta. Se për qa o veshëm ne këshu, hajtë se të bëjmë mushtrime të një. Po jo, mi shpirti e ti për qa o veshëm ne dyja. Ne u veshëm për të përsh sejmë. Në ti lutem. Mirë? Alesja, hajtë të bëjmë mushtrime, Alesja. Por, se të mëja për shkuraj... Rudi? Qa është kjo me? Êshtë mua lirija të një këtë të tre. Vetëm pak. Më morë në shtive, vdisha për bukë. Po mira, jo është e vikës, ne jemi me djetë këshu që zbët. Mirë, në rejë. Hajde, pëjmë ushtrime. Qa ushtrime? Viki, ma e përdojnë mami të antivojnë Alesja. Po ku të shtrija, mon? Varë në një gjë për të shtrija? Jo, shtriju aty. Këtu? Ska në vojmi, që do marrësh? Unë e kam lërë me ABC. Ah, okej, po i ke lërë me ABC në regu. Dhe që, dojnë bashkë i këmbët, ha? Ta bëjmë të mamë. Unë edhe Viki, ma dja. Shiko, Alesja, unë kam nevojt për palesë, po nuk e fillove ti, unë nuk më kuraj. Të gjoj jo shumë se duha dali shpirti vëndi. Ha, filla. Një? U lodha. Një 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 po. Prit. Tre. Katër. Pis. Më hajt buk tani. Në më hajt është pa. Në, më hajt vikë. Këtë mundi ka bërë shumirë, se unë dojtë këtë një.
Dhe i bëjmë bashk? Qa punë është do bësh mi ti i ke bërë? Më ka ngellur sopa. Me qa po e pastronë sopën? Me detergentin e sopës. Sigurisht ABC. Ku? Rudi! Erdëm ne! Shumë mirë bët! Qa po bënë mi? Alicia, sa të shkonë gocë? E mi e shisi mi bërë dyja me rozë! E di qa me ndojë që ta një të më ambash ti, unë mos paguaj dado po. Falas mi? Po, am ke shoqe pra. Kam i të kam po. Okej. E ti e shoqe më ke? Dijon, tani që e pastrove, do ma bësh në një gjithë mirë për të ngrënë septi që parë. S'ke muave tjetër. Nuk kam diqëm për buk të dyja, ose unë dhe Viki sot. Ju bësh të mirë, kam një të gënë të dyja. Dijon, tani unë duhet të dalë të blej diçka poshtë, do merresh pak me Vikin, lezoj ndo një prallë. Po të shketi, lezoj unë. Një? Rofsh. Pa me rakë fare. Hajde, qa. Pide një kafe. Paci, mama. Pacim. Të duja kemi pun tani. Na ishte njëherë një vajzë e vogël Viki, që kur të rrite i donte të... Viki t'gjo Alesja, kur të rritesh me këto s'ke pun. S'kan që të duja këto, mirë? Ta-ta-ta! Të pëlqenim! E dija që do të pëlqenim, edhe unë vdes për taka. Kur të rritesh ti Viki, ose që tani do t'a shikojmë, nuk do t'je që është takat nga këmba. Mirë? Shiko sa të bukur e janë, shiko si rikënda me to, uuu, sa të bukur do të bëjë unë ty, pasaj do të mësoj make-upin, mirë? Shiko, buskushi, mosaro, e bëmë kështu, i bëmë buzët kështu edhe pasaj do të mësoj t'ja bësh, sepse Viki një foto nuk ka kuptim, po si bëre buzët, në regu? Këto janë për mua të një, nuk do t'ja për. Do të blejmë i palë të tjera. E, mirajt, janë të tuat. Viki, janë të mija. Kur të rritë është ti do të blejmë palë tjera. Në regu? Bëshoj e dorë? Ashtë. Jo, tani kemi punë. Pa e këtë? Tani, këto... Ashtu, janë misht më të mirë të vajzave. Në regull, haroj këto, s'kanë që të duhet kapër. Kape. Edhe këtë? Se kur të bi mami Rudi, do i tregojmë gjitha të gjëra të bukre që kemi mësuar bashkë, mirë? I kësi thua si kur të luemi në qitë? Do luemi pak me Alesja? O, sa të bukur do të bëjë unë ty! Po, jam të gjitha të tuat. Viki këtu janë për faqet, këtu a shikon, të bëjmë kështu. Pra kemi një, dy, edhe këte kemi për hundën, që të në theksojnë mozat, Viki, e kupton? Lapsi zi, Viki, këtu të bëjmë njëherë tjetër. Pra Vikis do i themi 100 herë këto gjëra, në regull, ti mësova sot edhe po... Erdi mami Rudi! Zogu mami, që po bë... Që po bëni? Neve po... Po i mësoni mësa gjëra, se ti mësoj, i mësova mi. Në ta është ledzoj një prahë, mja lipë. Shikon sa i do? Rudi, kush ledzoj dhe bëri lek? Okej. Lyo, Viki, lyo e i dhe me të, lyo. Pa, që kësa e bukur është bërshisa i dojnë herë. Një hosh i lodrat gjitha, nuk do asë që. Okej, Alicia, falem diri që më mbajt e gocën.
nuk të kërkoj më, mos u shqetësoni. Po ti kishe hallën e lek veti? Jo, jo, jo. Po ke mësime, ke gjithë ato punë, s'ka gjë se e mbaj vetë. Jo, s'ka gjë se unë do vi falas tani për ty. Faleminderit. Je gëzuar, a? E me unë?